Fakulteti i Gjuhës Angleze, në fakt, operon në të trija kampuset, në Prishtinë, Gjakov dhe Ferizaj, por gjithashtu ka dhe programin master. Është profili i përgjithshëm, ku i pa i studentët me njohuri bi gjusin e aplikuar, gjusin kontrastive, letërsin amerikane dhe angleze, përkthimin, interpretimin, dhe kylloj letemi konglomerati do t'i përgatiste ata për këtë treg të punës që është gjithashtu gjithë përfshirës. Infrastruktura nuk kam nevojta për sëri sepse flet vetë, por do doja të përmendja këtu, gjithashtu dhe stafin e përmenda më herët që është një staf me përvojë akademike ndërkombëtare, është gjithashtu edhe biblioteka, jo vetëm biblioteka fizike, po dhe ajo online. Në momentin që studentët janë pjesë e kolegjit ABO, ata kanë qasje në një platforma të bibliotekës, por në platforma ndërkombëtare, cilat i kanë të zbatueshme edhe universitetet të tjera ndërkombëtare dhe perëndimore. Studimet, nëse do të vazhdonin më tej me programin master, do të pajiseshin gjithashtu me njohuri të avancuara të gjuhësis dhe letërsis, përkthimit, interpretimit. Ne kemi laboratorin e interpretimit simultan, të cilin studentët e përdorin jo vetëm gjatë orëve të mësimit, por vinë, ai është i hapur në çdo moment, vinë dhe praktikohen aty për të avancuar njohuritë e tyre në përkthim dhe interpretim. Ky është një profil i cili është shumë i kërkuar aktualisht, pasi marrëdhëniet ndërkombëtare janë gjithnjë më të shpeshta dhe lipset pra nevoja e një ndërmjetësi gjuhësor i cili është interpreti dhe përkthyesi me shkrim. Ata gjenë veten në zyra notariale, gjenë veten në institucione shtetërore si përkthyes, si ndërmjetës kulturor, si ndërmjetës komunikimi midis dy palëve cilët nuk e flasin këtë gjuhë, por shumë prej tyre kanë hapur edhe kurset e tyre private dhe sepse vazhdojnë më tej me specializime në mësuesi, jashtë kolegjit, dhe kjo i jep mundësinë që të gjenden gjithandej. Thash, janë përshkak se janë njohës të gjuhës angleze, punësohen nga kompani ndërkombëtare, japin mësim online për kompani ndërkombëtare, punojnë si përkthyes prej në konferenca online gjithashtu, kudo ku këto ndodhen, përsa ko lipset të gjuha shqipe si gjuhë komunikimi, dhe vërtet i kanë mundësit shumë të mëdha për të gjendur në tregun e punës.